Është paqi forca acid i bateris dhe mund të shkrije dhe qelikun dhe jeton brenda trupit ton. Ky është acid i stomakut. A është acid i stomakut i rrezikshëm? Dhe nëse është kaq i fuqishëm, pse nuk na dëmton? Kjo është një pyetje e drejtë. Acidi i stomakut krahasohet me acidin e bateris për sa i përket dëmit që mund të bëjë. A keni menduar ndonjëherë çfarë do të ndodhte nëse do të hidheshit në një pishinë të mbushur me acid stomaku? Ne jemi bëj vetë se do të vendosim imagjinatën tuaj kurioze atje ku nuk ka qenë kur më parë. A i doni misterin dhe aventurën? A vazhdoni gjithmonë të kërkoni gjëra të reja dhe enigmë? Atëherë jeni në vendin e dur. Abononi në kanalin tonë në YouTube duke klikuar butonin e kuq subscribe, aty do të gjeni shumë histori interesante dhe të jashtëzakonshme, si do të mbusheni plot energji pozitive. Mund të shkoj nga 1 në 3 në shkallën e pH-it, që do të thotë se është jashtëzakonisht toksik dhe djegës. Kjo për shkak se përbërësi kryesor i acidit të stomakut është acidi klorhidrik, i cili është një substancë mjaft shkatruese. Arsyeja si mund të jetojë brenda nesh është për shkak të një mukoze të veçantë që mbulon stomakun ton dhe mbron nga dalja e këtij acidi jashtë. Por çfarë do të ndodhte nëse mbuloni të gjithë lëkurën me të? Tani, para se të hidhemi në një pishin plot me acid stomaku, gjë e parë që duhet të bëjmë është të kuptojmë se si do të jemi në gjendje të mbushim një pishin të tërë me acid stomaku. Le të supozojmë se po notojmë në një pishin mesatare 6x6 metra, që mund të mbajë rreth 55 ml ujë të pishëm. Një stomak mund të prodhojë më së shumti 1.5 litra acid në ditë. Pra, për të mbushur një pishin të tërë, do të na duhet stomaku i mbi 50.000 njerëzve. Mirë, supozojmë se gjetëm 50.000 vullnetarë që ishin në gjendje na ndihmonin të mbushnim këtë pishin. Problemi është të para se të hidhemi në të, do të ndjeni erën e tmerrshme. Për ta kuptuar më mirë, a ju ka ndodhur që t'ju djegë stomaku kur do erë që ka acid të tepërt në traktin tuaj të tretjes, mund të shkaktoj një aromë të keqe të frymarrjes? Besoj se të gjithëve ju ka ndodhur. Pra, shumëzojeni këtë erë me 50.000 dhe do të kishit një ide më të qartë se çfarë erë të mërshme do të kishte pishina. Dhe ky është vetëm fillimi përpara se të hidheni brenda. Sapo të hidheni, do të ndjeni pickim dhe djegje në fytyrë dhe vrimat e undës. Për të kuptuar më mirë se si mund të ndihet kjo djegje, është njësoj si të hidhni lëng limoni në sy. Do të ishte ngjashme, pasi lëngu i limonit dhe acidi i stomakut ka një nivel të ngjashëm pH-i. Por nëse vendosni të merrni me vete syzet tuaja të zhytjes dhe tapat e undës, mendojmë se do të jeni në gjendje ta shmangni këtë pjesën e djegjes. Ajo që është shumë pak e pashmangshme është kontakti i acidit të stomakut me lëkurën tuaj. Kur kjo të ndodh, do t'ju shkaktoj me njërë një acarim të lehtë. Për fat, shtresa e epidermës së lëkurës tuaj duhet të jetë në gjendje t'ju mbrojë para se të fillojë të lëndohet keq. Nëse hidheni në pishinë dhe dilni më njëherë jashtë për më pak se 5 minuta, do të ishit relativisht mirë, por përveç ndonjë acarimi të lehtë. E për sa kohë që lani acidin me ujë dhe sapun, do të jeni plotësisht mirë. Ose kur të qëndroni në acidin e stomakut për shumë më gjatë. Nëse nuk do të dilnit me njërë, acidi do të hante nga dalë lëkurën tuaj. Kjo përfundimisht do t'ju linte të mbuluar me djegje të shkallës së dytë dhe të tretë. Nëse nuk keni arritur të mbuloni sytë gjatë notit, nga dalë do të humbisni shikimin dhe do të përfundoni të verbër. Gjithashtu, unda juaj do të shpërndaj nga brenda nëse acidi do t'a prekte atë për më shumë se 5 minuta. Nëse gëlltisni aksidentalisht një pjesë të saj, në mënyrë të pashmangshme do ta nxirrni përsëri. Duke pasur parasysh rreziqet këtu, ndoshta është më mirë të mos e provoni. Do të ishte më mirë ta lini acidin e stomakut aty ku i takon. Jemi një krijesë komplekse dhe mrekullueshme, apo jo? Ky acid kaq i rrezikshëm është brenda nesh dhe bën tretjen e ushqimit ton. Por posikur të futeshim brenda në stomak, më konkretisht në stomakun e një balene, çfarë do të na ndodhte aty? E po, kjo është një histori që do ta flasim në një video tjetër. Është e gjitha për sot. Hidhni sy kanalit tonë dhe aty do të gjeni shumë video interesante që me siguri do t'ju tërheqin dhe do t'ju pëlqejnë. Faleminderit që na ndoqët. Dëgjohemi në videon tjetër.